Edhe do të thot në pika të shkurta është kjo, eventi mbahet në Kultus Cafe Galleri në 17 shkurt. Të gjithë ata që nuk e din ku është kjo hapësirë, do të thot është në Ulpian te Fontana, edhe fillon prej orës 12, kështu që të gjithë ata që kanë fëmijë mund të sjellin edhe të shijojnë një sa mosh, prej çfarë moshe mund të vinë? Po mosha ndoshta 5 tutje për shkak edhe gjetjes me ngjyra, do të thot që kanë me punu për gjatë asaj kohe me Ludmilën. Ngaj Ludmila na tregon më shumë për anën tënde artistike, sepse ne kemi folur herën e kaluar për vështërsitë të qenit gazetare në Ukrainë, për jetën në Kosovë, por nuk e kemi zbuluar pjesën tënde artistike. Do ti ndihmosh, Elena? Розкажіть про свою арт сторону, тому що ми не знали об этом в прошлый раз. О, я вже розповідала, що в Приштині я мала дві персональних виставки. Виставки як художниця. Ju kam tregu edhe ma herë që kom pas dy ekspozita në Prishtinë, ekspozitat e mija vizatimit. Малювання – це моє хобі, яким я почала займатися відносно недавно, всього 7 чи 8 років тому назад, і я не маю професійної освіти як художниця. Është si hobi, sepse nuk e kam kryu fakultetin artin, vetëm thjesht hobi edhe kom fillu më mirë me artë 7 vite më herët. Але я знаю, що це малювання дає нам те, що ніхто ніколи не відніме в нас – натхнення. Воно з нами завжди, навіть якщо ми далеко від дому. По візатимі має інспірим, чи куркуш нук мунет ме намар. Edhe inspirimi më ndihmon mu me qëndru larkë shtepis. Me fëmijët, qëfar do të punojnë në këtë vikend për festën e pavarësis? Shto vë bujtë imi në djelat si së ditëmi, në qëmë robotit? Ideja polegaje v tomu, që dite rizних krajin, Косово, України, Білорусії і інші, які прийдуть, будуть малювати спільну картину. E kemi kena me mbledhe, kena bo thirrje për të gjitha nacionalitetet, fëmijët që jetë